Një tjetër segment i unazës së madhe të Tiranës është hapur për qarkullimin e automjeteve. Fjala është për atë që fillon nga rreth rrotullimi i qendrës tregtare Teg dhe përfundon pranë repartit të helikopterëve në Farg. Aksi me gjatësi 4.14 kilometra u inspektua nga Ministri i Infrastrukturës dhe Energjisë Damian Gjiknuri, i cili i njoftoi ndryshime në projekt për lotin e dytë, nga Farka deri në uzinën e autotraktorëve në Shkoz. Janë dy lotë të tjera të cilat ne po bëjmë disa përmirësime nga projekti aktual për ta sjellë në standardet e dhura. Ju e shikoni që ky Unaza e Tiranës është një nga prioritetet e qeverisë shqiptare dhe gjitha ajo punë mirë jo vetëm do të ndihmojë lehtësimin e trafikut në qytetin e Tiranës, po do të jetë një nyje e rëndësishme e qarkullimit për të gjithë Shqipërinë, pasi Tirana përmbledh trafikun kryesor në Shqipëri. Kuptohet, kjo do të lidhet edhe me rrugën e re të Elbasanit, shumë shpejt me projektin që po bën drejtoria e rrugëve, edhe për të bërë një mbikalim siç duhet këtu tek kryqëzimi i Tegut, dhe patjetër do të vazhdojë edhe me procesin tjetër që fillon nga shkolla industriale deri tek sheshi Shqiponja, ku dhe ai segment do të kthehet brenda parametrave të dhurë në mënyrë që fluksi i trafikut të mos pengohet. Përfundimi i Unazës në tërësinë e saj, sipas Ministrit të Infrastrukturës, kërkon kohë. Do disa vite punë, pasi keni parasysh janë dhe dy lotë të tjera thashë që do përmirësohen dhe do të vazhdojë puna, por sidomos pjesa e sheshit Shqiponja deri tek shkolla industriale, besoj dhe ajo do dojë kohën e saj. Ktu bëhet fjalë për gjithë atë projekt që ka thënë qeveria shqiptare për rritjen e standardeve të rrugëve, ku edhe Unaza e Tiranës është pjesë shumë e rëndësishme e këtij projekti katërvjeçar. Në këtë segment është ndërtuar një tunel me gjatësi 120 metra linear, një mbikalim automobilistik, si dhe nënkalime për këmbësorët e mjetet bujqësore.